Familja eme ka jetuar këto në këtë fshat ma shumë se një shekull. Gjithmonë ka ndërnuar trimat. Mënyra e vetme për me jetua ishte vetëm të bëhem burr. Unë e shoh vetin krejt si burr. Se gruaja atjetër, burrnesha atjetër. Na jina kanë shumë të varfër ku jina kanë të bëjë. Këto në fshatë edhe, si me thonë kur kanë koha e komunizmit, ka pas shumë, shumë, kanë majtë njerëzit shumë tradita, shumë gjana, edhe gruaja kanë shumë gjithmonë e myllën, nuk ka pas liri. Po gjithmonë andash një njeri, ose nuk ka shku as pak, po ka shku vetëm burri, ose zoti i shtëpisë. Atë ka pas shumë momente si nuk je i barabartë, se vetë kam vendosur baba, nesh kur më ka vdek baba, nuk ishim shumë të varfër, na nuk ishte mundësi se nanat punonte vetën të rritë fëmijën e këta. Kur kam marrë venimin se të thash jam baba, nesh kam pas ma shumë, kam pas ma shumë drejt fjallet, kam pas ma shumë respekt. Në përbot ka sa dush njerëz që janë pa martua, po nuk janë burrnesha. Burrnesha kushtohet vetëm për familjen, me punua, me jetua, me majt tona gjana, me majt vetin shumë pastër, me shumë gjana. Edhe burrnesha është e lirë, mundesh me pi duhanin, mundesh mos me pi, mundesh me pi rakin, mundesh mos me pi. Kur e vendosa me u bë burrnesh. E mora këtë vendim, me nej beqare gjithë jetën. Ja, unë për vete, unë e vlerësoj vetin në rangun e burrave. Dhe tanë jetën kam nejë me burra. Edhe tha që ma mirë, i herë mirë, tha që të daj menën, edhe të ri si burrneshat. Se për burrat, rakia gjithmonë, rakia duhani për burrat të në kënë. Unë pi 15 cigare. Qanë që kam marrë një vlerësim edhe na aty ku kam shkua, në çdo familje, ose kudo që i kam nej, kam marrë një respekt. Si burri, jo si grua. Edhe aty kam fituar shumë. Që e kam një vetin shumë ma lirshëm. Në 13 qershor 63-shit, isha në Malmelli. Kur gjaj një, nuk e di që qa ide, po ishe një ai keq, tip granatet e rumullak, kishte një rrëp. Isha fëmijët e gjeta, i hoqa sigurecën, mu shpresën dorë. Po, jetën, më thënë drejtën fillimisht, masi jam vra me bume, e kam pas si fjet të vështirë. Se ishte problemi për të hangën, ishte problemi për të veshën. Ishin shumë probleme që derisa u mësova unë i kisha të zërshme. Me thënë drejtën,
Ishte dhe i vetëm i shtirë për me marë, për mu bë burnesh. Se një rast kisha një mërzi timin kështu, që isha shumë e smuri natë s'ki dhe kush me mu në dërën, e jam qumë rëshanë e kam ecë prej aty. Po për momentin thëm, lënë do isha ken një njeri që të tjerë, do kisha pas një fëmi për me bëhe zmet. Po ajo ishe punë sekundare, e ke parasysh që mu përshkrua në tru. Dhe tak, e kam këthy trunin në të kundër. Kam qua menën të zotit, ta, kam thënë thire menës që ke full. Flasë me vite për para, jo tash, po para 30 vite nej, me thënë drejten, ka kanë opinion tjetër. Në alëci, një respekt. Ko që tash? Zogja janë femër, por punën e kryes e për 10 burra. Është jeta që unë kam zgjedhur. Burneshat janë njohur vite dhe shekuj. Për të vetmen arsye sepse më përpara gratë nuk trajtoheshin siç duhesh, por ishin vetëm për punët e shtëpisë, merreshin me rritjen e fëmisë, me larje, shplarje, gatime e të gjitha. Përmendesh gjithmonë kanuni lek duka gjinit. Ka qenë shumë i egër. Jo, nga që luaj futboll, do më thënë kështu, edhe kur të vinin këto grup më shikonin, thoshin, ç'është ky? Se nuk lejohesh atëherë me frokë të gjata e këto gjëra. Mi po unë i gëzoja të dyja, dhe më thënë femër dhe që luaj futboll. Kur luajshin femër futboll atëherë, nuk lunin. Dhe habiteshin këta, thoshin, që ka mundësi. Dyshime? Qa dyshime të kemë unë? Kur jam vetë si që më shikon, gjersa të vdes. Pozita e gruas në këtë pjesë të territorit shqiptar ka qenë për izë vërtetës shumë e kufizuar, shumë e mbyllur, pa të drejta për të vendosur qoftë edhe për fatin e saj, për jetën e saj, nëse një vajzë ishte fejuar, rrethana siç thash më përpara, ku fejesa kryhej pa e pyetur asnjëherë vajzën. E shoh edhe një gjetje të këtill që të bëjë një jetë me të drejtat barabarta si burrat. Si më thënë, është edhe një lloj proteste e përkthyer në sakrificë. Zgjedhja e një vajze për të bërë virgjën nuk ka lidhje me seksualitetin. Është thjesht një zgjedhje për të patur një rol tjetër, një pozitë tjetër në familje, dhe burnesh mund të bëhet një vajzë që refuzon një martesë të papëlqyer, mund të bëhet një vajzë e cila në familjen e saj nuk ka djem, nuk ka pra trashëgimtar, dhe dikush duhet ta përfaqësoj familjen, të dalë në pazar, të dalë në shoqëri, në shoqërinë e kuptimin që të marrë pjesë në ngjarje të ndryshme shoqërore. Diferenca midis burneshave të periudhës, të themi burneshave klasike,
dhe burneshave të sotme është goxha esencial, të themi, mbasi burneshat e sotme, ndryshe nga ato tradicionalet, që duhet t'i aprovonte plotësia e fshatit të kishin një aprovim të gjerë, sot është një vendim thjesht personal. Edhe se lepin, këto gjona si i nduhen mua, po janë shumë të rëndësishme. Mune me bëgë në i laqë. Kam ba pak e vaj me këtë lullën në balsamit, si bëjt vaj si hi këto shajet. Bimet e sinjale mësova se baba jam a i ka njoftë 2000 bim. Edhe unë që shë vogël, shkoshem mastina. Edhe a i mi shpjegote, po, varet sa kam mësua vetë. Ta më rapa në ka shku të më hinë qef, e ka të pas libren, edhe kam shku të mësua vetë. Edhe vetë, jo, nuk e njoftë 2000 bim, pa njoftë bajegi bim. Unë kër e kam venos, jam kushtu vetëm për familje. Nona eme, azrit, ma ka diftua historinë e mërgeshe, me e këtynet. E thote, edhe për kurite, edhin që janë kanë fritit në mërgeshat e gjana, thote, ti dënë më bëhët e burnesh, thote, dënë më bëhë burnesh, thote, me hum vetin, thote, edhin që të më thonë, thote, burnesh, thote, mas me, ashtë njeri, i e gjithmoni vetë, me gjithmoni, po. Se kur të një mu dikan, të një mu familjen teme, si mas të vujnë ka shumë, kjo arritje nuk ka humje për mua. E kam vlerën si burneshe, nuk ma kanë hub vlerën. I bajnë me knasësi, me knasësin më të madhe ma i punoj, me thonë drejten. I kam shumë, se më pëlqen. Edhe shumë herë kur s'kam qa me babi deri këto, edhe kjo sa shtë vetëm të adin i prek, i baj vinë, kam shumë pasion për këto. Edhe më pëlqen shumë, se i ka pas marak edhe baba pas dritë, e tash i kam veti, edhe më pëlqen. I kam marak që t'ja nga Valerians, pa ja, Valeriana ka marrë, po ka marrë që të rrugë, dhe në rrugën ka marrë. Vajzat e reja nuk janë të tentu mu bë burnesha, as nuk e menojnë, si që jam edhe unë, një shembull konkret. Të drejtat e grave, vajzave, dhe duke qenë se jam rritur në një fshat që ka pas gjithmonë një shkelje të drejtave të grave dhe vajzave. Tu në Tiranë ku jetoj, është i qik më e rregullt, do më thënë ka më shumë përparësi femra në kuptimin që janë më të emancipuar. Në fshat është diçka komplet tjetër akoma dhe sot tani që jetojmë është katastrofë. Unë jam një person që jam shumë e lidhur, po të mërë shumë e lidhur me të shkuarën. Edhe mënyra më e bukur për të ruajtur kujtimet është fotografi. Vetëm të prekësh të marrësh një fotobrushe se diçka që aty. Ka shumë foto historike të burneshave. Dhe kjo është arsye pse unë dua t'i bëj këtë foto. Për të kuptuar zgjedhjen e hallës time dhe për të dokumentuar burneshën e fundit. Gjuhën shqipe, fjala burnesh, që përdoret për të emërtuar gratë e forta, pra kur ne duam të themi ti je një grua e fortë, ti je një burnesh, e cila është një fjalë e përbërë nga dy pjesë, në rrënjën e saj ka emrin burr, men. Është një të qenit burnesh, është një, po themi, pasqyrë e kulturës patriarkale dhe faktit që një grua për të pasur të drejtat edhe minimale i është dashur të kthehet në burr. Për shembull, në Shqipëri, në fakt, ka qenë edhe në kohë të vjetra,
Por edhe deri në kohët e sotme, dhe ka akoma fshatra, që po të lindësh vajzë është mëkat. Dhe ka një shprehje popullore që thonë, kur lind vajza, qajnë dhe trarot e shtëpisë. Kjo është, domethënë, kjo është drama. Drama për ta përmbledhur gjithë historinë e feminitetit në Shqipëri. Tani feminizmi ka hyrë në një fazë tjetër që do të ndryshojë dhe mentalitetin e njerëzve në lidhje me të drejtat që kanë femrat për të vendosur në seksualitetin e tyre, në jetën e tyre komplet, në mënyrën që çfarë duan, çfarë s'duan dhe në mënyrën e të shprehurit. Mendoj që shoqëria shqiptare është drejt hapjes, ka bërë, duhet thënë edhe kjo, që ka bërë jashtëzakonisht shumë hapa përpara në një kohë të shkurtër. Në sigur që do e kenë pas shumë të vështirë dhe shumë gratë të tjera në moshën e hallës, do kishin pas dëshirë të bëhen burrnesha vetëm që t'ishin të lira. Me hallën nuk e kemi diskutuar sepse ka qenë kemi rënë dakord në mënyrë silente që nuk do bëhem dhe nuk është diçka që do jetë as në mendimet. Pas kam lidhë goxha. Shumë kam lidhë këto. Tash këto? Ti gjuj këto? Da. Një pyetje që kam pas qef me ta bë. Tu bë më kush burrnesh. Vajzat e reja nuk janë të tentu mu bë burrnesha, as nuk e menojnë, siç jam edhe unë, një shembull konkret. A je e mërzitur që ashtu vdek kjo gjë, janë të zhduk burrneshat? Pak mërzitem se po prap, a vetë sistemi, si tash ka sa dush femna si marrin fuqinë në dorë, si do menësh sot ti për burrneshat? A kishe më bë ti burrnesh si jam bë vetë? Ndoshta sikur tisha në kohën që ke jetu ti, ndoshta vetëm që të marr ato drejtat e mia, sepse unë jam një person që jam shumë e fiksume me drejtat e femrave, domethënë të jenë të barabarta me të meshkujve dhe nuk do të durosha pa drejtësitë. Edhe vetëm për atë arsye mendoj që po do isha bë burrnesh në atë kohë, por sot jo asnjëherë. Kur ti nuk do ishe dakord që unë sot të bëhesha burrnesh? Jo isha. Ja. Unë respektoj shumë faktin që ti je një burrnesh edhe ke zgjedhur mu bë burrnesh, edhe jam shumë e lumtur që je kjo që je edhe nuk dua që të ndryshosh, edhe nuk do doja, edhe jam shumë e lumtur që e bëmë këtë bisedë për herë të parë, edhe e diskutojmë edhe ndam opinionet tona. Si të kam? Mirë, ti mirë? Se ka lënë? Mirë. Ju mirë? A je vështirë? Ja, shumë kollaj. Si je? Mirë. U lodhe rrugës? Si Makedonin? Mirë. Vetë? Rruga jo hecën. Jemi mësu duke hecë, kështu që s'është problem Po fare. shumë mirë. përgjithësi- Ti mirë? Mirë. Shqyqyr. Qa thot dursi mirë? Si dursi ma? Shumicë se janë shtu e kanë ardhur dhe këti nga Që të Velisi. ndeti është i bukur. Se i marrin vetë, por i mos e vrit me në për të punë. Jo, unë po e marrë pak se po, se qashtë në ti. Ku ishe ti? Ha? Burrneshat cilësohesh dhe janë burrneshat që cilësohen që kanë bërë punë sa për 10 burra. Prandaj janë quajtur burrnesha. Nuk e kam vënë emrin vetes unë. Më kanë cilësuar të tjerët. Ndaç për paraqitjen, ndaç për punën që kam kryer dhe për shumë gjëra. Do si na do të mojmë, kurse rinia sot nuk bëhet kush. Merr me kompjutra, me interneta, me këto gjëra dhe se kanë mendjen fare për devijimin e asaj që ne kemi Kene kaluar. punua. Kanë ato Thënë gra. ti je dakord që vajzat mos të bëhen më burrnesha. Po s'kan arsye. Po ti ndihesh mirë për këtë, Të apo lutem. jo? Po patjetër. Po kush po punon si kemi punuar ne? Askush. Se ka ardhur teknologjia, ka ndryshuar koha, Ore. kjo është, jemi në një shekull tjetër, në një
është komplet ndryshe. Përveç neve që jemi quajtur dhe do ngelimi aq sa jemi, mas moshës ajo edhe mund të zhduket. Por në histori do ngelet. Do ngelet një histori dhe Pikërisht. prap do ketë gra të suksesshme. Megjithatë ne jemi këta që jemi. Dhe do vazhdojmë gjë në vdekje, unë për veten time, betimin e kam bërë gjë në vdekje. Të thash, gjë në fund fare, domethënë e fundit fare kush të mbetet, ajo do ngelet e fundit të historisë për Burnesha. Bravo. Ka vjetë do të mirë me punit. Unë. Në karaki. Bëllë mirë vërë. You looking amazing. Po, mendoj se është diçka shumë e mirë që kjo tradit po vdes. Sepse siç e kam thënë dhe më përpara, thjesht sot nuk duhet të luftojmë të bëhemi burra. Ne, vajzat, nuk duhet luftojmë që të bëhemi burra. Ne duhet luftojmë që të kemi të drejta të barabarta, jo të jemi burra. Unë thomë, me ne, unë e funit jam, si e thage vetë, me mua nuk do të ketë ma Burnesha. Unë nuk kam pas asnjëherë ndryshim në vendimin që kam marrë. Gjithmonë, që Burneshat nuk do shuhen. Do ngelen në histori për gjithë jetën.